Kishat në Evropë, në çdo qytet, janë në qendër të qytetit dhe janë simbole të manifestimit politik. Xhamit kanë ardhë me sultanin dhe janë kopjet kishave dhe ja kanë tejkalu pak kishave, janë në çdo mahallë dhe sokak ku jetojnë njerëzit. Gjoja hoxhallart, klerikt, janë aty me na çu neve në xhenet. Kush i ndjek hoxhallart, klerikt, është mirë me shpresu me shku në xhenet. Po me Kuran, nuk e kanë një ajet Kuranit dikun që shkrun ai që fal namaz në xhami ka me shku në xhenet. Nuk e kanë. Një ajet. A dini pse? Pse nuk ka namaz. Namazi o triku ma i madh ish demonëve i sistemit reptilian. Kjo fjala reptilian e ka aktualizu David Icke. Sistemi reptilian janë njerëzit demon, shejtona. Ato që e din pak Kuranin te surja Bekara ajeti 14 e mormi vesh, kur janë me tim shkupin, thojnë jenë me ty. Kur shkojnë te paria e shejtanve, përmendet fjala shejtan, sistemi reptilian në shumës, ne me tim shkupin po tallemi, për ne jemi me juve.